Ore! Moj njeri, po nuk m'u ndave mo, në fillim të sezonit ti hyn, hyn në skenë pa, pa thënë, pa lajmëruar. Çfarë je ti njeri, çfarë je ti? Tash unë jam një këngëtar i madh që ve prej Kosovë, a kena një gja? Ku, kush je ti mo, kush je? Unë jam një këngëtar se ve prej Kosovë, tash. Herë të pjene, jam bërë kështu këta kësaj. Si se keme folur, mo, si se keme folur? Po që të hysh në treg tash, do të bësh kështu sigurisht nga Kosova. Dhe ke parasysh? Se po t'je, po të flasë si kosovar. Po flas kosovar se shkon, po shkon një pa kështu Shqipërie. Çfarë po, ti po një po po? Be, qysh s'bej, unë kam. Dil, dil, dil nga skena, Po, dil nga skena. Jo, dalim, dalim, po prit njerë se kam grupin tim, të fuser grupin tim të papar. Edhe madje madje se era do dalësh ti nga skena se ne do performojmë. Kemi Ti ke për grup. grup kam bërë. Ti ke për grup? Grup kam bërë. Betim Spërdhima ka për grup. Sa tash tash as po ta mbushë mendën se kom bë unë grup. Nuk më mbushet mendja. Tash nuk po mbushet mendja që ke bë ti grup. Një duartrokitje për këngëtarin më të mirë, Katunari Gangsta! Unë jam katari gangsta, I came from Monty. Unë jam rrit në ghetto në Bubqi fucking country. Yeah! Kush është ky mo? Ky është- Kush është ky mo? Kush është ky mo? Ky është katu... Gangsteri katunar. Katunari gangster. Katunari gangster. Je, ky është. Ky është Je. Ky do këndoj me ty bas? Do me mua, pse mos këndoj? Ka që është grupi dy veta? Prit, prit, se është edhe njëra. 1, 2, 3, me muzik, hajde shpirti! Unë jam Isra Vajgurore, vi nga ura e Vajgurit. Kam ardhur në Tiranë se jam në kërkim të burrit. Woo! Yeah! E, po kjo të gjene! Jere bosi, qa ben ti, mirë je? Po çfarë grupi që si ka emrin grupi Prit, juaj? do mo? edhe unë çik, prit, prit njëherë, prit. U, do Se kam dhe unë pjesën time, gati orkestra, pjesën? 1, 2, 3! Ti e ke si kosovar? Apo? Po! Unë në bëtin fërdhima, në vi kopi shkasi, më pëlqeni popi, por ma të përqena shasi! Yeah! E, një sekondë se nuk e pa lutem pa muzikë. Ma këndove një herë këtë pjesën tënde? Unë në betim spërdhima, e do kosovar që apo kështu, që do? Si duash, më thuaj shpejt, Unë në shpejt. betim spërdhima dhe vi nga Piskashi, më pëlqeni popi, më shumë qena shasi. Më tha njëri mua, fute këta shashin se e përdor kanë gjithë. Mirë, Qa është? Të shohim tani. Qa është shashi? A më rri aty tani. E, që është shashi? O po kishim një Betim Spërdhim u bën trem duket. Mirë, si ka emrin grupi juaj mo? Pe, o, që të bore? Grupi jonë di si ka emrin. Si ka? Grupi jonë është OTR e në Papa Stars, ne jena KTR Stars. Yeah! Ç'është këtë në Stars? Katunare Stars. Ashtë. Atëherë me shumë çudi, do të ndjekim KTR Stars. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. S'ka nevojë për të përgjigje. Se jemi 170. Që të thoni? Unë nona. Tashi se Unë iku ky- nona. Nga ky do të ruhemi njerë. Ta ke Unë parasysh. nona. E nena. Unë nona. E nena. Unë nona. E nena. Ka pishkashi jeti? Ire nena, si tash nuk e di ti çfarë mune për Piskosi? Jere bosi, pse flesh unë si nga Kosova tjere? Por ta shpjegova një herë, ta thash edhe një herë. Do të flasi njëri si kosovar që të hyjmë në grupe. Se po s'fali njëri si kosovar, ngelem këtu ne. Çfarë do Jere. bëjmë? I po Piskashi do bëjmë. Po, Shkoni po me Piskashi apo po me Kosovës. po jo re bosi, po emrin si e ke në grup tjere? Unë mora, unë fakt sa të gjarpin kisha shumë qef, po mora këtë tjetrin, mora bolla. Sa anakonda ma kishte zënë njëri. Po bolla s'gjeti emër tjetër e re bosi. Ma ta kishte zënë anakonda që e kam qef, unë mora bollën, sa të ngele pa gjë. Unë nona. E nena. Du të më fut në treg. Duhet të Po futemi fut treg. në- Du të më fut në treg. Futemi në treg. Du të E më fut në di re treg. bosi si flasën kur futem në trege? E, po di çdo E di flas. qa emri kam unë kur futem në treg? Ha. E di si bëhem kur futem në treg? Ja, qysh do besh? O, më Lila, qa bëre ti mira? Keni cigara aty se u lashëm fare, më Lila. Unë nona. O nena! Unë nona. O Lila! Du të më fut në treg. Do futemi në Du të më treg. kap tregun. Do e kapim tregun. Qa ka Altin Shira ma shumë se ne? Asgjë. Asi Asgjë, gjoska. më Lila. Asi gjoska. Asgjë Po deri. s'ka. E, unë nona. O nena! O Lila! O nona. O nena! O nona. Lila. Qa O ka nena. tuna, qa ka tuna ma shumë se tëri? Ha, qa ka? Qa ka, më Lila? Ka dhe Kozmajn. Ajo ka Kozmanin, unë kam Hasanin. Megjithse, Yeah! megjithse ka Kozmanin edhe kemi dhe ne Kozma Dushin. Edhe Hasanin tet kemi dy. Ja fusim. Asi gjo nuk ka. Asgjë. Zotuna nona, zoti. Po, më Lila. Së shqipoj tuna nona, së shqipoj ti. Zok tuna, zok pulje me pilaf ti. Po, më Lila, po, po. Asnjë gjuhë nuk ka. Asgjë. Qa ka? Qa ka? Asgjë s'ka, qa ka? Asnjë gjë Qa s'ka, më Lila. Qa ka Sildi Çandiu më shumë se mua? Asnjë gjuhë s'ka. Lene më Lila se ka i gjë tjetër e lene mos ta përmenim atë gjë tash po. Ej, qa duhet me bo? Ajo është i bukur të paktën, po unë qa duhet me bo më Lila më u fund treg kush ka një cigare Po do se i të lashë bësh më gjene Lila. party. Ti, Qa do bëj unë? Soja, herë? soja. ti duhet me bo gjoksin e në bëth njëherë, sa më shpejt. Se tashi kamera njerëzit nuk e identifikon me kështu nga fytyra. Nuk i njoh me. I njoh Oh. vetëm në përmasat e kësaj. Më nga mbrapa dhe të vjen këtu si fillim kamera. I. Pastaj vjen këtu lart e këtu hiqet nga O fytyra. nona, O, nena. tregu i egër nona. Po më Lila, Nuk qa fytyra më treg sot. po më Kjo qa Lila, sot- po, po, Nona, po. kjo Ajo qa, kjo qa nona. Yeah. Kjo qa, duhet me kap tregu nona. Do kapim tregun, do Duhet me kapim kap tregun. tregun, duhet me bo, që duhet me bo, duhet me sha. Do të shajmë, do t'i bëjmë diss tyre, Noizy, Stresit edhe këtyre getoarit që janë këta. Po, Tërve. gjithë ata si në Po, hip hop, ata duhet me do t'i sha. shajmë tërë, Duhet me shajmë sha ata, e në ma para, si të fund në treg, ti duhet me u lidh i javë me mu. Vend më Lila. Që ta zë gazetat e. Po, ato ti me. Pastaj u lidhe me atë, do lidhesh me mua mbas një jave ti me. Po më Na nga Lila. i vi lidhesh me mua, edhe të bëjmë skup ne pastaj, a kupton? Që dalin që bëjmë nam ne, a kupton? Pastaj, po mirë, ja unë do me mua kjo. Ç'do bëjmë pastaj ne? Dhe lidha unë e ti bashk. Shumë jo. Po, re. Për skup, re, o nona, për skup. Për skup më Lila, për skup. Si të bëjmë njëri pedrasën në shkupun e? Jo, jo, është, o nona, këto e Jo nona. më Lila se na hoqe petllën fare më Lila për Duhet mi skup. sha nona, gjithë Po. marë, duhet mi sha ata si Ti në shajmë hip me hop. Noizy Stresin e, u thashun. Do shajmë ata si në hip hop e nona. Kë? Xhavit dhe din. Yeah! Po, Ec, ta shumë shajmë mirë. Xhavitin se ene po e sham, nuk na thot gjo, o nona. Po jo, jo, se gjë xhevitje, xhevitje shkop. Po Xhavit e dejnë mirë e ka Jo ky mua. më Lila po. E. E Fare. po m'pije ti cigare po. O, Cigare? a ke çakmak? U be kenga! U bo konga. U be! 1, 2, 3! A ke çakmak lali, a ke çakmak, a ke çakmak lali, a ke çakmak. Tane si flak lali, tane si flak, tane si flak lali, tane si.